Qeveria greke ka rënë dakord të nisë procesin e nënshkrimit të marrëveshjes së mbrojtjes dhe sigurisë mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë bazuar në projekt marrëveshjen specifike me Shqipërinë dhe vendet e tjera kandidate të Ballkanit Perëndimor, kështu shkruan media greke Antinews në një artikull të publikuar ditën e djeshme. Sipas kësaj medie, diskutimet e brendshme mes organeve bashkëkompetente të Bashkimit Evropian kishin nisur që në janar të këtij viti, por pak ditë më parë u propozuan drafte specifike të një marrëveshje me Shqipërinë dhe vendet e tjera kandidate të Ballkanit Perëndimor. Sipas gazetës, shkak është përfshirja e Shqipërisë në objektiva më të gjerë të busullës strategjike të Bashkimit Evropian, si ato të sigurisë dhe mbrojtjes. Greqia u zotua të bllokonte aspirantat e Tiranës për në Bashkimin Evropian nëse nuk zgjidhej çështja e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri, i burgosur që prej muaj të maj në Shqipëri. Sipas Greqisë, aty po i shkelen të drejtat e njerëzit, por me sa duket, kjo veto greke është tërhequr tashmë dhe ai po qaset Bashkimit Evropian në vendimarrjen për Shqipërinë.